Teatri shqiptar në 2025, regres në vend të progresit. Në vitin 2025, kur botën e performancës artistike e përcaktojnë diversiteti, përfshirja dhe respektin ndaj talentit të pavarësisht nga gjinia. Teatri kombëtar në Tiranë duket se është mbërthyer në mentalitetet të shekullit të 16 të. Është tmerruese të vëresh se akoma ekziston praktika e skenave ku burrat marrin rolet e grave, duke i paraqitur ato si karikatura me zëra të hollë dhe veshje groteske, sikur jemi në epokën e Shakespeare-it, kur gratë nuk lejoheshin të dilnin në skenë. Një turp artistik dhe social. Çfarë shpjegimi ka një teatër që në vend që t'u jap aktorëve femra mundësinë të shkëlqejnë, i detyron aktorët meshkuj të luajnë rolet e tyre? A është ky një thashetheme i keqkuptuar i traditës, apo thjesht misogjeni e maskuar? Aktorët që pranojnë këto role nuk janë më pak fajtor, ata normalizojnë një kulturë teatrale që i përjashton gratë, duke i reduktuar ato në objekte të përtypura nga interpretimi mashkullor. Në vend që të përdorim teatrin si pasqyrën e një shoqërie moderne, ne e kthejmë atë në muzeun e paragjykimeve. Imagjino në 2025, kur në vendet e zhvilluara diskutohet për përfaqësimin barazior në art, ne vazhdojmë të shohim burra të veshur si shaka në ndritën e skenave, duke përforcuar stereotipet më të errëta për gratë. Aktoret femra, të padukshme apo të përçmuara? Pyetja më e dhimbshme është, ku janë aktoret shqiptare? A nuk ekzistojnë të afta? Apo sistemi i ka lënë jashtë? Fakti që disa regjisor ose drejtues të teatrit mësohen me idenë se burri mund ta bëjë më mirë rolin e gruas, është një ofendim ndaj inteligjencës së publikut dhe talentit të aktorëve tona. Kjo nuk është thjesht vonesë artistike, është dënim i qëllimshëm i prezencës femërore në skenë. Dhe mos harrojmë hipokrizinë, të njëjtët njerëz që e mbajnë teatrin në këtë regres bëjnë pjesë në një sistem që pretendon se promovon barazinë. Po në TV, po në kinema, po në reklama, gratë përfshiren vetëm kur është për të shitur, jo kur është për të pasur diçka të thënë. Një thirrje për revolt. Është koha që publiku, kritika dhe vetë artistët të thonë mjaft. Nuk mund të pranojmë më që në vitin 2025, teatri shqiptar të jetë një kazino ku gratë humbasin pa u dhënë as mundësinë të luajnë. Regjisorët duhet të ndalojnë praktikën primitive të burrit që luan gruan. Ministria e Kulturës duhet të kërkojë llogari pse fondet publike shkojnë për projekte që përçmojnë gratë. Aktorët duhet të refuzojnë role që i shfrytëzojnë koleget e tyre femra. Publiku duhet të bojkotojë shfaqje që promovojnë paragjykime. Nëse Shakespeare jetonte sot, ai do të turpërohej nga ne. Sepse ai shkruante për kufizimet e kohës së tij, ne, përkundrazi, po i zgjasim ato kufizime me dëshirë. Teatri që nuk përfaqëson gjysmën e shoqërisë nuk është teatër, është farse. Dhe farsa, siç e dim, nuk zgjat përgjithmonë.